Banorët e Unazës së Re kanë vijuar me protestat në mbrojtje të banesave që do të prishen pa dëm shpërblim. Në ditën e 53 nuk munguan as incidentet ku një automjet u përfshi nga flakët. Kryetari i Partisë Demokratike akuzoi edhe një herë kryeministrin Edi Rama dhe ministrin Arben Ahmetaj për korrupsion. Të nxjerrin para shqiptarëve planin e detajuar vendor, të nënshkruar nga Arjon Veliaj, që i hap rrugë ndërtimit të pallateve shumë katëshe në pronën e tjetërsuar nga një trafikant i dënuar droge. Këto nuk janë amendësime, këto nuk janë akuza, këto janë fakte zyrtare. Është ndryshuar rrjedha e një lumi për të marrë përpara shtëpitë e 200 familjeve vetëm që mos cënohet prona e një trafikanti droge, i cili ka paguar 1.5 milion euro ministrisë së Arben Ahmetajt dhe i ka hapur rrugën prapë me firmën e Erion Veliajt, planit dhe dajuar vendor për të ndërtuar një projekt i cili po kështu është publikuar nga nërë. Ndërkaq, kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi në një takim me strukturat e fjerit, bëri një tjetër thirrje për antarët e partisë që drejton. Unë ju kërkoj sinqerisht angazhimin tuaj për të përfshirë në protestat jo vetëm të studentëve, po për të sensibilizuar dhe për të trokitur në çdo derë, për të ndërgjegjësuar në radhë parë socialistët e ndeshëm të Partisë Socialiste, të cilët një grup kriminalësh dhe sekt kriminalësh ju kanë grabitur partinë dhe drejtimin e saj, për të trokitur në dyert e demokratëve për të zgjuar dhe për të sensibilizuar dhe ata, në dyert e republikanëve, të çamëve dhe kudo. Protestat në Tiranë duket se do të vazhdojnë edhe në ditët e fundit të dhjetorit.